Mi pra të dashur miq, erdhi momenti tani që të prezantojmë të ftuarit për ditën e sotme në një tryezë të tillë sikundër e përmendëm dhe pak më parë që absolutisht është më festive se çdo ditë tjetër e vitit. Uroj dhe shpresoj që shtëpia juaj të jetë plotë për plot sot me plot gëzim dhe lumturi. Unë nuk do të vonoj më tepër, por do të ftoj më një herë të ftuarën e parë për ditën e sotme, e cila është një gazetare e njohur që ka krijuar profilin e saj jo vetëm në shtypin e shkruar, por edhe si pjesë e paneleve televizive me mendimet e saj krejt origjinale dhe këndvështrime mjaft interesante. Ka një pasion të veçantë, ka gatimin pasion të veçantë, udhëtimin, leximin, ka një blog madje gatimi. Kohët e fundit e kemi njohur edhe si autore të librit Për vete, rrëfimet e një vajze sigël në qytet, pra se si çfarë mund të rrëfej dhe si mund të gjejmë bukurinë në gjërat e vogla. Le të ftojmë pa humbur kohë Iva Tiço. Eja Iva, kënaqësi, e veshur kështu me të kuqe për fest. Klishe. Po sot do të kemi jo vetëm në tryezë, por edhe në gatim, edhe në kuzhin, me disa e disa pasione apo jo. Fillimisht ulemi, të falenderoj që e ditën e fundit të vitit, nuk e di se si e pret kështu me entuziazëm apo ulu këtu përpara. Okay. Si fëmijë e pres? Si fëmijë? Si fëmijë i lumtur. Ke gatuar gjëra të mira? Po. Po, i ke përgati apo e ke menduar vetë? Janë të gjitha të menduara, pastaj disa gjëra do dështojnë gjatë rrugës. Diçka do shijojmë edhe ne sot nga dora. Do mundohemi. Faleminderit. Mirë, kalojmë tek i ftuara e dytë. Ajo është një tironse e vjetër dhe këtë titull e ka veshur modestisht që pas librit Tirana Maknia, gazetare vjetër në profesion dhe prej shumë vitesh ka mbuluar raportimin e live për Tiranën dhe gazeta shqiptare ku punon si vendos kryes redaktore. Frymëzimi i saj në çdo intervistë është Moreli, djali i saj, me të cilin ndajnë shumë pasione së bashku. Qoftë edhe gatimi, qoftë edhe kujdesi për bimët, mbjell kështu perime në balkonin e saj, kemi ndjekur her pas here. Ndërkohë, sot do të na tregoj edhe shumë detaje se çfarë mban mend nga e kaluara e saj, si festohet familjen e saj viti i ri, ndrimi i vitit. Rezarta Deli Sula, e ftoj, na shoqëroi tryezën ton. Ke ndryshuar look, kam kohë pa të parë. Nga një element të kuq, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Ulemi dhe në një vend, ulu në një vend që do ndihesh mirë. Ndërkohë, vazhdojmë shpejt e shpejt sepse duaj që të filloj me njëherë trokitjen e gotave. Të ftoj personazhin e tretë. Puna e tij e parë, nëse ju e dini, ka qenë mekanik përpara se të hynte te politikës. Ka një lidhje të veçantë me fen. Sot është lakuar deputeti i Batutave, madje Batutat i kanë ADN-n e origjinës dhe e shoqërojnë kudo. Thjeshtësia e tij dhe karizma bën që ta duan dhe ta respektojnë figurën dhe karakterin e tij. Ftoj në studion tonë në tryezën e ditës së fundit të vitit Nart Ndokën. Ja ta presim. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Mirë se erdhët. Të jesh kodran të tana i ban. Çfarë ke bërë pa? Çfarë ke kam bërë pa bërë këtë vit? Gjithë kam bërë. Kërcim, politik, batuta. Ja, ulu aty pranë Rezartës. Falenderoj që erdhe. Ajo është pjesë e ekranit të News 24, si autore dhe moderatore e emisionit Klinika 24. Pasioni për gatimin e bën atë të jetë një mami e përkushtuar për djalin Enea dhe bashkëshortin e saj. Punën në kuzhin, pra pasionin në kuzhin, e ka nisur qysh në moshën 8 vjeçare me këshilla dhe udhëzimet e mamit vet, që është edhe ajo një anvis shumë e mirë. Pasion ka leximin, jogën dhe me veçanta që unë nuk e di apo sot e mësova, ka 20 vite që punon në Ministrinë e Shëndetësisë, në administratën shtetërore. Ndoshta një nga rrallët që punojnë kaq gjatë. Eja Doreada Mio. Edhe Doreada do ta shohim edhe në kuzhinë, sot do të na gatuaj me të kuqe, me të kuqe me dizajn, mi se erdhe. Gëzuar. Gëzuar. Do të na gatuash, do të ndajmë pak eksperiencë se kemi shumë për të folur. Do të përgatis një pjatë që ne e kemi pasur traditë, që të themi siç e quan mamim që nga koha e Enverit. Mirë, gëzuar dhe ulemi tek karrigja këtu përpara që më pas të bëjmë dhe urimin ton. Dhe ftojmë tani personazhin e fundit për vite të tëra, ka qenë pjesë e politikës, ish ministër, kryetar partie, më pas angazhues për paqen, por pavarësisht profilit politik, gjithmonë e kemi ditur që në shpirtin e tij fle pasioni për muzikën dhe letërsinë.
Dhe me sa duket është ndoshta e vështirë të bëjë ndarjen mes njëra tjetrës, mes politikës edhe mes muzikës. Pak ditë më parë ka promovuar dy libra me poezi, Fuqia e dashurisë dhe Ribotimin çmatrazoi jetën një grua. U ritakua me publikun me koncertin recital Apostoli dhe Miq, një koncert bamirësie. Ftoj mes nesh Gaqo Apostoli. Shof që ka ardhur me dy libra. Mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Mirë se erdhët. Kënaqësi që jeni mes nesh në ditën e fundit të 2019-s. Po. Kënaqësia është ime. Kënaqësi. Kjo që s'ka marrë dhe m'ka marrë malli për Edhe ne na ka marrë malli që të dëgjojmë dhe të këndoni. Po në këtë godinë kam punuar shumë vite si kryetari i degës energomekanike. Mhm. Kënaqësi. Kënaqësi të jeni dhe të riktheni, se ti mik i vjetër i emisionit. Uluni aty pranë dhe më pas mirë. Faleminderit që na e zbukuruat tryezën. Bashkë me ne do të falenderoja Alabert, Jorgan Xhi në organo dhe Ervin Telon në kitarë. Kënaqësi, faleminderit që na jeni mes nesh, do na shoqëroni me muzikën tuaj, me instrumentat dhe me zërin e Gaqos, apo jo? Ta shohim si do sillet. Si do shkojë tryeza. Tani do ta ngushim nga një gotë verë për të bërë gëzuar dhe për ta nisur pak bisedën tonë. Kur do të na e serviri? Ja një. Ose më. Me që i ke bëtë gjithë dhe të që të kohë. Të tana i banë, e se e thujem përse. E ka thëmë vetë shprejen, ti e shkodran të tana i banë. Jo, më shprejen vjetër kjo. Êshtë e vjetër, për i ke përshafuar mirë. Nuk ka dalë kotë. Si e prisni, që fa ndesi e keni në ditën e fundit të vitit? O, dita e fundit, 365 ditë tjetuar a mirë, me intensitet, me vrullë, Unë kam gjithë mona të halin mosa shpejt, po ikën koha. Iku vit, iku dhe një vit, dhe mjo. Ikën shumë shpejt. Nisim ditën, duke them... U bë shumë kohë tani që në për ditë lindje, në për festa, në për... Sidomos sa më mirë të ndihem, them, duat të ndaloj kohën, duat jem kështu si që jam. Nuk duat të ikë asnjë ditë më shumë, por ikën. Iku dhe një vit. Rezi, Unë jam pak e shumë në të jetën që ndje me Ivën, po them që kjo është gjithdo vitë të më duhet vrapoj. Së mund të mushim të gjithë po. Besur, jemi drejtë fundit, do me të në gjithmonë me ndoj këtë pjesën që duhet të futem dhe nga... Unë them të ndaloj. Unë them të futem të shioj, edhe këtë, iku dhe një vitë, këshu që... Se në ka ngejle dhe pak në mërajmë shumë e gjithë. Jo, janë dhe shumë. Mund tjetë dhe shumë. Mund tjetë dhe një ditë, këshu që... Oke, në la një shqitë i dhur mbyllja vitit. Kohë duhet shiuar në gjithdo moment. Mbe se njësur edhe nga kjo mështë kryuar opinione. Po ndoshta ishte dhe një mësim për të treguar. Për ta jetuar jetën gjithdo ditë, apo jo? Për ta nuk më... Vitet ose ditet që hiken nuk i bëre dhe as po më kap që kur fillon atmosfera e krishtlindjeve dhe gjithmonë kur të ngjelet një motiv në mendje gjatë gjithë ditës më vjen ajo festat po afrohen dhe vitet nuk e numëroj dhe nuk i ndjej që ikin, po thjesht e ndjej atë atmosferën që fillon herët. Mirë, le ta bëjmë një gëzuar të parë, mirë se erdhët, gëzuar, një vit i bukur, gëzuar, dhe me shumë arritje në 2020-ën për gjithë ju. Gëzuar. Gëzuar. Po, me radhë. Me radhë, gëzuar. Jo, bëm gëzuar që ta nisim letë shumë, sepse po shifte në ardhi që s'po i provojnë gotat. Ju si e prisni? Vitin e ri dhe si e lini me shumë angth? Jo, nuk e të përfunduar vitin, bile do të them që Ka dhe ca orë. Jo, ka disa ditë. Po se është dita e fundit sot e vitit. Janë dhe disa orë dhe në darkë për të bërë atë ndërimi. Nuk o zhënova mirë me situatat, por do të them që... Me kalendarën e ri. Mirë, mirë, dako, evitove gara. Ne kemi stresin e fundit, do më të them që... Do bëjmë një... koncert recital sot, dhe temi për është koncert bëmirësie. Êshtë i dyti në mos? Një kemi bërë në nëntorë? Një kemi bërë në nëntorë, edhe këj në faktë nuk do donim të bënim, por duan të bëjmë një koncert humanitarë, dhe më thëmë ku të gjitha të ardhurat që do vinë nga biletat edhe nga librat, dhe më thëmë Tek Arturbina do shiten dhe biletat dhe librat e mi, në kuptimin do bërë një kombinacion që shmimi i biletave do të bjeri kur të shiten dhe librat, apo mund bjenë shmimi i biletave dhe libri të rritet. Me një fjallë,
e kemi këtë lloj emocioni, kështu që se kemi përfunduar akoma vitin. Domethënë do ta Këto janë dy ngjarjet më të rëndësishme për ju këtë vit, pra librat edhe koncertet që keni realizuar, apo ka pasur dhe ngjarje të tjera që ndoshta publikisht në media nuk i kemi njohur. Pavarësisht se në politikë jam pas kuintave, Jo, jam i shkëputur, por e ndjek situatën shumë mirë, por nuk reflektoj gjithmonë siç kam qenë reaktiv e tjera, mbase viti tjetër do të jetë më ndryshe edhe në këtë fushë. Por them që ato më të spikaturat kanë qenë që kemi organizuar një summit të paqes për Europën juglindore, do më thonë ku përfshin mjaft personalitetet të Balkanit e të Europës, edhe personalitetet ishin do më thonë bi, rreth 500 veta personalitate nga Evropa, përfshirë president, kryeministra, apo dhe nga ato që themi ne ish president, ish kryeministra, deputet të aktive, etj, etj. Dhe ka qenë shumë i suksesshëm në sesionet e tij. Dani nuk dua ta zhvilloj se zgjoti muzikë. Qartë, po jepesh mesazhe të rëndësishme për ka qenë edhe për paqen edhe si kryetari i paqes ose kryetari i Federatës Paqes, i ambasadorëve të paqes, një nga cilët është edhe zoti Nardi, nga të hershmit që kemi qenë. Por pastaj kisha marrë një angazhim që do t'i botoj një do botoj një libër me poezi dhe dy libra politik, të cilët janë në përfundim. Dy libra politik. Po, pra është shkruetur... një sfidë kjo për 2020, një projekt në sekret. Do një të ka dalë gjikundi ky për politikanë. Në sekret gjatë punës tënde në detaje të panjohur. Për punën e librave apo po, librat politik, ato që janë në dritë. Kur... Jo, për punën e librave do t'rregosh në një gjë që tjerët po, një libër është me esë politike, do të thonë që po, që ka si thosh edhe dashuri politike ose politik dashuri etj etj, por edhe me esë humaniste etj etj, të në të gjitha gjinit me fjalë. Dhe libri tjetër i cili kam mbetur vetëm për bibliografinë, se më pëlqen t'i bëj me bibliografi gjërat mbrapa. Jo, voto libër dhe pa bibliografi, ku je mbështetur, domethënë që duket që janë bërë me copy paste ato të tjera. Po kret ndryshe nga dy votime, ato që këto lidhen me dashurinë, me mesazhet universale të fuqisë së dashurisë apo jo. Po të mungoj dashuria, po ka thënë dikush, po unë përsëris, ju do të gjeni ndryshk në jetën, në veten time. Kështu që edhe prandaj edhe koncertin e quajta Fuqia e Dashurisë, libri po ashtu. Qartë. Në fakt e kisha quajtur Big Bang-u i Dashurisë, pa jo që bëri para fone redaktoria. Tha, aty ka një fuqi shumë të madhe dhe e ndryshme, dhe unë e pranova. Po, me qënë se dhe kënga më përqenë ajo, The Power of Love. Nga poezit, kush? Po. Do mundet të nga ledzojnë nga poezit e librit. Mirë, për Nardin, si ka qënë këtë vit, ndë një detaj ose ngjarje që ka kulmuar dhe që e mbani mund më të bukurin. Për fatin e kres nga politika kemi pas ngjarje më shumë trishtueshme, pra është vendimi që ne kemi dorëzu mandatet, është një vendim politik që ka lënë gjurmë edhe të mund që të bëtet, por në përgjithësi edhe për jetën politike, pra kjo ka qenë ngjarja më e rëndësishme politike si edhe si opozitar, pavarësisht se ishte një vendim politik i domosdoshëm. Pjesa tjetër pastaj që duhet ta përmendem ishte tërmeti, si krijoi. Që ishte për të gjithë pastaj kjo pjesa, po thash nga ana juaj personale. Ishte ngjarje, ishte e keqe dhe dorëzimi i mandateve. Po, ishte parazme me tërmetin, ishte një tërmet për opozitën, një shkatrim i opozitës. Një farë tërmetit ishte edhe për opozitën, edhe për politikën në parlamentin pa opozitë. Edhe për politikën në ndërsi. Edhe gazetarët për lajm. Jo, lajm ka se duke. Më shumë, se kam njështë si lajm e ndajnë. Gazetarët kanë lajme që është një pjesë e opozitës, që përdojnë lajmë atë për në më shumë. Në aspektin familjar? Në aspektin familjar, këm pas në ngjarje kështu të rëndësishme, jeta e përditshme. Jam një
personazh që i përkushtohem nga gjëra familjes. Kuptoj që jeni dhe gjysh apo jo? Po, jam edhe gjysh. Me status. Kështu që disa statuse është na. Jo, aksionet e dashurisë. Jo, përkundazi. Bravo. Dhe një gjysh kështu i ri. Ada, përpara se Ada dhe Iva të kalojnë pastaj njëra pas tjetrës në kuzhinë, diçka nga ky vit, çfarë mund të na ndash me ne? Çfarë mund të ndahet në tryezën tonë? Ka rrjedhur kështu për ditë, me ulje ngritjet e veta, ku qetë, ku me grinca gëzimi dhe lumturie, ku me momente si që kalojnë të gjithë trishtimi. Unë këtë vit, më e rëndësishme ishte që mbusha 45 vjeç. Dhe më dhe 45 vjetori ishte. Ose dhe 100. Nuk duke shë edhe. I mbaj mirë, i mbaj mirë. Të rinë mirë të vite. Më ka lindur dhe një mbesë e vogël, motra, lindi dhe një vajzë, këto ishin dy ngjarjet më të rëndësishme të vitit. Pastaj dita, si të gjithë, ulje ngritjet e vete. Buzhina po të pret, çfarë ke menduar për sot, se do bëjmë dhe gatim dhe do konsumojmë, kemi dhe gjelin mbretin e tavolinës në mes, kështu që kemi kohë për të... Unë më origjin jam nga Korça dhe që herët në vitet që unë jam rritur, ne për vitri gatuanim një tavë që i quanim tavë me fasule plaqi. Me atë fasule një të vogël, po fasule të madhe, nuk e di si thuhet në rrethet e tjera. Dhe unë vazhdoj dhe në familjen time të tanishme, vazhdoj e përgatis çdo vit, vetëm kam shtuar disa elementë të tjerë që në basë dhe do t'i shojmë. Oke, mirë, me një do të shkojmë në kuzhinë, të marrë dhe edhe disa gjarje të bukura, isha duke me duar guzhinën, sepse kërkom dhe pa ko guzhinën, do shkosh për kepë, kemi një kepë fantastikë. Sidomos guzhina ime, Ivës ja kam provuar disa nga tortet. Kemi më thua shumë receta në blogun tuaj. Sepse tortet në përgjithsi janë pak impenjative dhe kërkojnë të gjithon që duan shumë dashuri. Unë them dashuria quhet peshore, duan vetëm precizion, duan temperaturat të sakta dhe përbërësit shumë të sakë. Sa shumë gatuan dhe provon, prapë elegante, kështu s'ka shtu asë në kile. Kështu ka qënë më të jetë, ishte kam ka maqoku në barë këto në gjyshet në të rast, por maqoku im është një stërvitje e përhershme, e përdiqme. Dhe imba në ekuilibër, dhe konsumon, dhe fakti që nuk ha më shumë se sa duhet, ha gjithmonë në orare, nga një fetë nuk e të pronë. Nuk e të pronë me karbohidratet. Në gjërja që e dim të gjithë është edhe libri që ke sjell, apo jo? Dy libra, librin për vete, që është libri... Rëfimet e singëllave. E një vajzë singëll, është libri me tregime dhe skica urbane, dhe libri i përkthyer, Madame Chic, pjesë e botimeve Living, libri si kanë shkuar, si është pritur nga UetPress. Bëra një gabim, le të themi, që i nxorra të dy librat të një kohë, ishte një surprizë e madhe për të gjithë. Pa ju thonë, madje dhe Rezi dhe kolegët e mi nuk e dinin, i ngatrova pak se thoshin libri me përkthime, apo libri për vete. Në dy shtëpi botuese të ndryshme, u paraqita në Panajir me dy libra. Ka shumë kopertina e librit për vete. Faleminderit, ishte një punë e bërë, dhe pak surprizë, dhe më pëlqeu ta ruaja të surprizën, me kaçurelat, me fustanin e bardhë, shumë lëzonjare. Të bërë nga një zadyrmishi në rrugët e Tiranës, që doli fantastike. Single ka për shumë shumë rëfimi i vajzave single. Qëfar mund të organizojnë jetën në vajzat single? Së të gjë lumëturin gjërat vogla dhe kanë më shumë kohë për vete. Ja, këtu i bërë e pak lëmsh të dy librat në këtë rrasë, se gjërat e vogla janë të libri për madame shikë. Gjërat e mëdha atëre për vajzat single. Ka gjërat e mëdha, ka gjërat e vogla, janë rëfime. Janë rëfime, nuk janë këshilla, nuk janë këshilla, janë të gjitha rëfime personale ose rëfime të mikeshave. Nuk është për pjesën tjetër të vajzave. Jo, se se duhet mund të jemi single ndo njëherë. Jo, i duhet. Kanë qenë dhe është ajo që unë kam shkruar në kopertinën e librit, që është rëfimi i çdo vajze për veten e vetë. Janë tregime, janë gjëra që ti bën për vete, janë jetë ti në radhë parë, jam unë, janë shoqet e mia, ato që kanë frymzuar gjitha tregimet e librit. Janë tregime, nuk kanë... Janë tregime. Është diçka në mes, është diçka mes letërsisë dhe publicistikës, më pëlqen të them që jam e para, që kam bërë këtë gjë, më falni për mungesën e modestisë. Shumë aktive, ndërkohë në blogun e gatimit, apo jo që pak më pak se sa
duhet, sepse zbulova këtë vit që unë nuk mund t'i bëj të tëra. Kisha idenë që unë mund t'i bëj atë gjitha. Edhe të uftosh, edhe të shkruash, edhe të jesh aktive në... Nuk i bëj do të gjitha, sigurisht që nuk i bëj do të gjitha, dhe ajo që ka vruajtur pak më shumë, ka qënë 2-3 muajt e fundit, ka qënë blogu i gatimeve, që shlëm pas dore, blogun që unë e ka me kolegun ti Menkel Demi, i cili gjithashtu gatoj një roman të ri për Panair, dhe ju dham pak ushqim shpirtëror, njerëzve dhe tani po kthehemi në kuzhinë, me planet të tjera pra për libra, për vitin tjetër. Rez, Tirana Mahnia, mbaj mend pak ato që ke prezantuar. Vjet ishte Tirana Mahnia, si vjet ishte, dhe me thënë këj vit që ne sot do lëm pas, ishte shiimi asaj që kisha bërë, me gjitha të unë do e veqoj 2019-ën si viti udhëtimeve më të bukur që kam bërë. Kam shijuar, kam qenë Kinë, kam qenë Kanada, kam qenë disë po, ato i kam shijuar realisht shumë, sepse kur shef gjëra të reja njeriu edhe sikur ushqehet me... është një nga pasurit më të mëdha udhëtimi. Dhe mua më duket sikur 100 herë shkoj në Greqi, 100 herë sikur se kam parë asnjëherë. Po, dhe thuhet që udhëtimet bëjnë shumë të lumtur. Udhëtimet më bëjnë lumtur dhe do doja sikur ta kisha shansin që ta ndërtoja jetën tim me mbi udhëtim. Vetëm udhëtime. Mirë, përpara tani se të fillojmë të gatuajmë, kur të rikthemi pas publicitetit, i premtojmë publikut një interpretim, një këngë të përzgjedhur nga repertori Gaqo Apostoli. Do e zgjedhim këngë. Ëh? E lëm surprizë. Jo, e lëm një herë të ngrohem. E lëm pak më vonë. Një tjetër, më vonë kërkesa, atë të surprizës e kemi për më vonë të rezervuar. Publicitet, rikthemi shpejt. Mentre la croce ne andrà, questa canzone vola per il cielo, le sue note nel mio cuore. Sta segnando il mio dolore. Kështu do të shkoj dita e sotme, me këngë, me gëzime, me lumturi, dhe pa frike themi këngëtari, Gaqo Apostoli. Gjani të dytin, të dytëm.
e nessun'altra cercherò. Amare un'altra non potrò. Sì, io potrò. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Jo potro una volta, ma... Jemi shumë krenar që kemi një politikan këngëtar në Tunez. Që duhet të bëjmë? Si ndihesh më mirë kur të thrasim politikan apo këngëtar? Sepse e ke të vështirë të bësh këtë diferencën apo ndarjen mes politikanit edhe mes... këngëtarit dhe mes letërsis, apo jo? Unë i kam të gjitha një njësi të bashkuar. Si, shkon politika ka shafër me këngëtarit, me muzikën? Po, politika ime e shtartë. Nuk e di si është politika e Nardit, mund të thot vetë, po unë e ka marrë politikën. Si është politika juaj, Nardit? Nardit, kurime mua e ka artë edhe kuj, po kurime tjerë nuk e di. Por... Nardit e ka artë, fjallën? Po. Normalisht mund nuk më pëlqejnë ato politikanë që janë thjesht dhe ngurt. Pra një politikanë mund të këndojnë, të kërcejnë, marrin pjesë në jetën aktive. Pra disa personazhe që i qëndojnë formës klasike të politikanë si mbi njëri, besoj që qëndojnë më larkë njërzve se sa gaqëja me stilin e ti, me natyrin e ti. Kështë që besoj që është... e bënë edhe më popullarë. Po, sa rritit të bëhet gati për të interpretuar një nga poezit e Gaqos, unë përshkoj në Guzhinë se kam vajzat që kanë njësur punën, sot ju kemi marrë pak ko nga Guzhina juaj. Po, që por angatuan i mëjë? Unë duhet të nëzitoja, sepse keku ka... Keku i vitit të rinjë, keku i veçan? Është një kek krishtlindjesh, më tepër është një kek që shijohet gjatë gjithjetorit, sepse ka shumë erza, ka qokolat, ka erza, ka dhe pak shërbet. Shërbeti është me erza. Ka kardamom? Po, ka kardamom, ka karafil, ka kanel. Kanel, shkupin kanel. Edhe vanilje që e kam tretur në fillim me gjalpin dhe me sheqerin. E kam rrahur mirë dhe tani shtova dhe dy vezët. Pra kjo është keku që ke sugjeruar, kek me qokolat, i shërbetosur, që unë e bëra para disa ditësh dhe pasi e hodha të rozmarina, në blogun tim rozmarina, jo vetëm që pëlqye, por bëla ditës 3-4 zonja e gatuan. Të ndodh që të mblidhen aty të shtëpia, sa shohë që Mikesha që me qënë se ke hedhur këtë në blog, vim të shiojmë në shpi. Në përgjithësi, Mikeshat e mia e din që po doli në blog, janë larë dhe enët, ka parruar së groni dhe janë vendosur dhe enët në... Por në përgjithësi ndaj me njerëzit e mi, nuk është se i hatë gjitha vetë. Se kjo është një kekë që me një kekë, të bëhet gjithë në gjithë të mërësira. Një kekë se të gatuar realisht në foton e tyre të reale të gatuar. Gjithë mendojnë që unë e hape gjitha të kekë, gjitha të biskota, mendojnë që unë hanga një shionë më mirë kërënda. Në mësë qofë të vërte, mërësirat janë për të darë. Tani do përzije i mbashkë dhe përbërësit e tjerë, që janë mjeli, kakao dhe fryrës i ëmbëlsirave. Një kek të ngjashëm, unë më pëlqente ta quaja kek me zemër të butë. Nga që del me zemër të butë, po në këtë rast, kur e bëj me zemër të butë, në fund është e më dhe pak qumështim, unë e pjek më pak, e pjek në 150 gradë, edhe heq fryrësin e mbëlsirës. Po, pa fryrës mbëlsirës, del më mirë. Më radhës tjetër. Po, del më mirë. Të shojmë se duke u marrë me kekun, dogja... Dogjën bërekun? Dogjën fasullet këtu. Si që thash, në të tavën, do bëjmë... Unë i kam zjerë që mbrëm, me thonë të drejtën të janë ato që shpëtuan, se unë desh i dogja. Desh i dogja, po i dogja? Nuk i dogja. Ka problem. Ndërko që kam grirë... Janë të si vjetë shmet, moj? Janë të reja, janë marrë direk nga koqa. Filove të flasës si koqare. Dullëm në origin Kam grirë qepën, specin e kuqë, salcën e domates, mirë i shkoma dhe pak salcë speci, po nuk na u gjendë këtu për momentin. I kemi tiganisur, i shtojmë fasullet e zjera më për para. Nardi, po shef se ka qënë këtë gatim para pak vitesh. Ka gatuar me ne. Vazhdojnë të gatuash në shtëpi? Vaju mire. Bëndë një recept? Njësoj si këtu. Kërtova. Po gaqo, mardhën jetë me gatimin, apo konsumator më të? Unë shkoj diri kja jo. Te vendas kuqur. E kuptova. Nuk mund t'i përdo të gjitha. Nuk mund t'i përdo të gjitha dhe politikën, dhe letërsinë, dhe muzikën. Nësë kam kohë t'i mësojnë. Jo, se nuk e shkodran.
Atëre, fasulet plaqi. Ndërkohë i shtuam dhe fasulet plaqi. Shtojmë kur ti bashkim të gjitha në tavë, do të shtojmë edhe dafinën, rigonin, piperin. Po. Edhe ajo që thash un kam sjellë re ndryshe nga çfarë jam mësuar kur kemi qenë të vegjël. I shtoj pak sugjuk ose ndonjë salcice të mirë për shembull ose ndonjë sallam të mirë. Për të gjithë ata që konsumojnë mishin. Mund të jetë edhe pikant për shembull. Edhe pikant sepse ja shton ndonjë bulletan këtu në fund për ta lëpir. Kjo është pjesa më e mirë që ne provojmë si kanë provuar, është shumë e mirë. Tjetër. Mos shkosh le të tavolina, le ta provojmë edhe çka është shumë e mirë. Kështu që çoja pak. Do ta konsumojmë këtu. Le të fusim një kekun në pjekje, se ndoshta sjojmë do të pjekurim pastaj. Ndërkohë që ka mbaruar sa mirë që ishte Iva. Dhe siç e pak bëj shpejt, bëj shumë shpejt. Po, bëj shumë shpejt. Po. Që kur kanë dalë raset elektrike, kemi shpëtuar krau, shpëtoi krau. Pikërisht. Ndërkohë Niki në shtëpi përveç kësaj tave kemi pasur si traditë gatuanim edhe lepur për vit të ri. Lepur të egër. Me qep, me qepujka. Me udhra. Babi, mami, me qepujka, me dafin, piper, kokër. Dhe ajo që shtonte dhe që mua më bënte si çomlek? Ver, jo si çomlek, ashtu si inumi do, si në tenxhere presioni. Vetëm se ajo që mua më bënte përshtypje atëherë ishte kanella, sepse i shtonte mami ose babi shtonin një shtop. Edhe unë e bëra një zgjidh para vitit të ri, para krishtlindjeve, e bëra në shtëpi vetëm se jo me lepur, sepse unë lepur nuk e ha dot sepse është shumë i bukur edhe më duket. Kështu që nuk duhet pak duhet ta shohësh atë kokën. E bëra me mish viçi sepse nuk më duket aq i bukur viçi në krahasim me lepurin. Niki ndim se kjo më shfit. Po ja do vija shtopin, shkopin e kanellës dhe pak armoskat. Edhe armoskat, a? Po. Ndërkohë që vetëm këtë vit. Shpikja e vitit me viçi me sobën se nuk e di pse është fikur. Dhe merrem unë me sobën, është kështu teknologji e fundit, duhet hequr këto të gjitha. Sepse e pengojnë, pra e ke vendosur në çelës. Mirë. Ja, tani do t'i lëm pak që të marrin një valë, të marinohen me gjithë aromat e tjera. Tjetër traditë që ju keni në tavolin për vitin e ri, mund të na e tregoni Iva, të marrim ndonjë recetë sepse jemi ende në kohë, zonjat ende nuk kanë ndoshta nisur. Dikur ka qenë edhe rosto, dhe këtë mbajmë. Që merre do rosto dhe sallata ruse janë bashkë. Bashk, po ndërkohë mbaj mend që me shumë teknik, në fakt babi merrej me roston, në ndryshim nga gjithë ditët e tjera të vitit që gatuante mami. Me një thikë të mpret, e shponte ato dhe ne na vinte shumë çudi që fuste hudhra brenda, piper, të rosta ose ndonjë karrot edhe i lidhte dhe me spango. E shtrëngonte që të mos hapeshin dhe të mos krijonte problem. Kjo ka qenë atmosfera e 31-shit për shumë vite. Këto mban më tepër mend. Tani më duket se ka ndryshuar këtë tendencë. Çfarë gatuan zakonisht për mbrëmjen e ndryshimit të viteve? Po viti i ri në përgjithësi është tradicional dhe të paktën për një herë në vit as mua nuk më pëlqen ta prish tradicionalen, të gjithë e dim sa që është gjeni. Mbreti i tavolinës, ndaj kemi edhe ne në tryezë. Ne kemi përsheshin me kulaç. Edhe me ne ke gatuar njërë përsheshin në studio, mbaj përsheshin me kulaç, kemi, bëjmë roston, qofte sallatën ruse që nuk mungon dhe që unë e ha dikur deri nga mezi i janarit, vazhdojnë ngrënien e sallatës ruse, baklavan. Po baklavan e bën vetë, e bën vetë. Jo, nuk e kam provuar. Nuk e ke provuar të gatuash. E bëre baklavan. Jo, në fakt unë vetë nuk e shijoj ëmbëlsirat, edhe nuk e ha ëmbëlsirat dhe tek tuk mundohemi bëjmë ndonjë kek ose ndonjë ëmbëlsir tjetër. Ne në shtëpinë tonë, familjen time të vogël, them, bëjmë një tort bounty e quajmë atë. Po. Edhe për të marr pak shtëpia erë të mirë. Ndërkohë që me baklava na furnizon o mami, o vjera, gjithmonë vjen nga një tas nga ato. Dhe ne paraq sa konsumojmë sepse një tepsi nuk jo, dhe ne kemi zgjidhur. Tepsi nuk arrim kurrë asnjëri në shtëpi deri në fund të janarit, mund të hadhë dy tepsi. Vetëm se kanë bërë këtë gjë në porosita një të dytë, diku në data 10 janar. Dhe sa kile mora? Asnjë kile nuk mora sepse e haja vetëm në mëngjes. Në vend të mëngjesit për mëngjesin im zyrtar deri në fund janarit ishte një copë baklava dhe kafja. Wow. Edhe unë që mendoja që duhet mos të teproj me kështu po ta ham në mëngjes atëherë edhe të mos të paktën jo, përvoja varet nga metabolizmi ose... se ka jo, persona që marrin 3-4-5 gjashtë edhe shkusun kile. Unë kuptova filozofin që thotë edhe Iva, ideja është që ne të ham nga pak në mënyrë të moderuar, edhe brenda vakteve.
edhe jo jashtëbakteve gjatë ditës. Pa e tepruar në sasi dhe e rëndësishme është që ti harxojmë ato që ti harxojmë ajo gjë që është më e rëndësishme janë gjithmonë përbërësit që të jenë sa më organike dhe që të jenë të bëra me produkte të mira të kontrolluara. Asnjëherë gjërat e frigoriferit të ngrira nuk janë, nuk kanë të shëndetshme. Okay, absolutisht. Mua më duhet një tenxhere e vogël që të bëj dhe sherbetin dhe po vitim aty tenxherën dhe e u pres me gjithë gotën e verës në tavolinë derisa të përfundojnë në receta. Ja, në fakt unë mund ta mbyll tani dhe i vav e vendosim në sherbetin, mirë do jetë që kjo të kalojnë në furrë sepse okay. Dhe bëhet më me edhe pjesën e fundit atë se gjyshet këtë bënin e edhe pak ujë. Jo, nuk e lëm atë, nuk e lëm asnjëherë. Besoj se është ujë. Gëzuar dhe njëherë, ku do festoni sot? Ku do e kaloni mbrëmjen e sotme? Në shtëpi, jashtë, me miq? Mund të planifikoni ndonjë? Kjo është brënda, ku arrit apo jo? Brënda dhe jashtë. Jo. Po. A i përna registron? Po. Dhe ku do të kaloni apo kini? Ti vazhdo më betu të eko me. Nuk... Do më thonë, si që të ndonë bukur, duham edhe batutat. Po, unë do shkojnë një... Kjo s'është batutë, është e vërtet. Po, do shkojnë në një restorant që quhet Kosheria. Okej. Pra jashtë shtëpisë. Ishte ngjitur me jashtë shtëpisë. Më kanë ardhur dhe fëmijët nga... Për te oqeanit edhe brënda kontinentit tjetra, po nga Gjermania, nga Berlin dhe nga Seattle. Edhe kështu që... Rezi? Mua më fikë derën, se më vënd që shkoja të gatuaja, kam 12 njerës për darë. 12 njerës? Po kjo është me bukura, kur në vi njerës në shpia, po jo? Shumë ke kohë deri në darkë, çfarë do gatuash sot? Ja ta dim tani se trezën tënde. Unë do të bëj vetëm gjelin e detit e kam futur, sa jam këtu që të pishet ta vesh atë. Bëhet gati. Ndërkohë që më pëlqen të bëj vetëm meze të vogla. Mhm. Antipasta, vetëm antipasta për të vogla në ato që ngacmohesh më shumë dhe sa të shtin nepsin e themën. Ke ndonjë të re të veçantë që ke mësuar për këtë vit? Unë bëj ato domatinat e vogla të mbushura me krem radiate të ndryshme, bëj vezët e mbushura prep me një lloj salce që e përgatis vet, tip mustardë me majonez me një gjë të edhe me të verdhën e vezës. Që flie univers, unë për të ardhur gjithë. Pra po. Ndërkohë Nardi, po mendoj që kombinoj mirë bashkë. Ti të parat unë të unë të fundit ke li të mesme dhe ke li. Ja, da. Me familjen apo? Ne Krishtlindjet i kemi detyrueshme në familje. Të detyrueshme në tryezën familjare. Kjo është kërkesa kryesore. Ja i kam vënë ti. Ja pse? Viti i ri un kam pak e kam familjen, se kam 4 fëmijë, është kam familje të madhe. Familje e madhe, ku kam më bukur tryeza plot. Dhe dyqanat e mi janë në Mal, punojnë atje dhe janë në shkollë, por për fatin e keq nuk janë kthyer për festa. Po që jemi me gjysmën e ngarkesë si familje. Atë në pra familjes. Brënda familje. Ndëse do i kënë malt. Jo, nuk kështu e kisha një ide. E shë? Po, e kisha një ide, po. Problemi... Le të lëmë si uftim të partë të 2020-ës pësaj. Edhe qënët e mi janë atë fazë se ne shkojmë malë njëri për i tyre, shkojmë spa i fare. Kështu që dhe mos hajdeni se nuk ju presë. Okej, janë të rritur të janë... Po, po, janë... Po të studentë, apo janë... Bëjë bëjë qef ju. Iva, në shtëpi apo jashtë? Në shtëpi me familjen. Organizim kështu gatimesh? Janë kryesisht në pjesën e vitit të ri, janë kryesisht ekskluziviteti mamit. Okay. Sepse unë akoma nuk e kam bërë gjelin tim të parë, nuk di ta. Ka gjëra që nuk i di, sigurisht. Po, pra jete ka antipasta dhe ti si Rezi. Janë të antipasta, të antipastat edhe përsheshin, filloj të ha diku nga data 1-2, dhe kur dua unë të ha kam baruar, është gjithmonë nuk kam më përshesh. Tani, le të bëjmë një krahasim. Kur keni qënë të vejgjëll dhe sot. Jo shumë kohë më parë. Dhe jo. Pra si është festuar, pra është ajo i njëjtë atmosfera i përjetimi, qoftë edhe të simbolikat e urimeve. Sot keni urimet elektronike, ndryshe nga kartolina. Ndryshe nga dikur, unë ka menduar dhe rivonë që fakti që ne kemi pas të lidhur festat e vitit ri me ushqimin, ka qenë të bëj me skamjen apo me mundësit më të pakta, por tani jam qetësuar ku shofë që gjysma e botës
kushton rëndësi dhe i ka organizuar festa të rregatimeve. Tani më pëlqen dhe mund të vësh shpirtin e rregatimeve, po vitin e ri, kur shkërit e ri ai thjerrza për darg, net me sepse janë se kanë dhe simbolikën, kanë dhe simbolikën. Nuk kanë filluar i bëj thjerrzat, diku që kur jam martuar, e kanë kuptuar. Unë vitin e vitit të ri, vetëm që kanë bërë, ka qenë viti më i keq në lidhje me Lekët. Atë vitu duhet ta dy ditë kohra rrushtë. Jo, po, do me thënë ideja është që vjet një pjata aty dhe midis pjatave të tjera. Jo, edhe shegën. I provova më vete, tani unë hoqa dorë. Po, tani nuk është se është për gjithë kjo, kështu se mos ka ndonjë familje që ka gatuar thjerrza. Gjatë gjithë vitit, isha duke thënë ora ato thjerrzat kur do i japin efektin, ato thjerrzat kur do fillojnë hiç thjerrza. Atë vit që nuk do ti bësh, atë vit. Ta provojmë me gjithë shqiptarë njëherë. Meqë ndërkohë, jo, Niki doja të thosha këtë, ndryshe na duket ne përjetimi. Po pra, se ne kemi qenë fëmijë në atë kohë, dhe ndryshe e përjeton një fëmijë, ndryshe e përjeton si të rritur. Tani edhe nëse ne na duket që është zbehur kjo atmosfera e festës, për fëmijët nuk është zbehur. Unë e vore çunin tim që thoshte gjithmonë, "Ua, mami, Christmas Eve, Christmas Eve, do gjej dhuratën poshtë pemës." Edhe unë thosha, ua, sa mirë që... Ne në kote merit, se kemi pas... Nuk e kemi pas, po në shkorim të puna e babit ose mamit, e merim një dhurat. Unë pikërish kam sëllë një foto që shkoja e të babit në televizion edhe merim ato pak. Edhe unë kam sëllë disa foto. Dhe kjo është po që jemi parë që kam pas, po që i vërtet që kam pas të pema, se ne bënim letër pundore. Po për njështë një pambuk në dritare. Dhe unë më e të meshme që më bëjë mund, që më zhdukur fest të bukur ishte kur të lumbat si i njëri të lefëmi, se ne kemi qenë tre fëmi, u dishte ke tu beson, bëllëciste. Mbaj mund të dhe u të dhe taj, duke luaj të urme. E për është foto që unë kam shumë në punë në babi duke merë. Ja ta shofim edhe ne? Pa, pa. Unë e me e bjongje që së të Ndërko, po, e dalon? Pa. Ndërkohë një foto që kam sjellë unë aty është unë me motrën ditën e vitit të ri, do ketë qenë viti 1983 ose 84, kam sjellë disa foto dhe ne ishim tre fëmijë në shtëpi, edhe jo dy kapele, jo tre kapele dhe ato kapelet kanë qenë me ato kartonë me pambukun e ngjitur dhe me llastik që të vriste shumë këtu tek mjekra. Ja, ku është kjo foto, ja? Bashkë me motrën. Tu kemi, këtu kam qenë 12 vjeç, edhe motra diçka më pak, 3-4 vjet, kapelen e kam patur motra ndërkohë, anjeza, dhe kemi dalë për të bërë pazaret e vitit të ri. Mami bënte punët e vitit të ri, se harruan pa përmendur dhe atë shkundje tundje në. Po, shkundje në shtëpi që vitin e ri na gjej pastër edhe mami gatuan të dhe bënte punët, kurse ne babina kishte marrë dhe shkonim te markata që bënim pazaret. Ndërkohë, si tradit kemi pasur që bënim gjithmonë një foto për vit të ri në datën 1. Kur shkonim për tek xhaxhai, vizit, gjithmonë bënim nga një foto, ja kam dhënë rovit, nuk e di. Po i kemi parë, foto të vitit të ri të Adës. Ndërkohë, si e mbajmën dikur kur ke qenë i ri djalosh? Çfarë pjesë ke ndërkohë? Ose në çdo kohë. Ndërkohë. Ne nga nëna ishim familje e madhe dhe i bënim festat, ose festat, ose vitnerisë, vitirishtat, tek shtëpia i Gjyshit, që ishte një shtëpi përdhese, po, ke rruga në Nikola Lela, kur dhemi përdhese, po, si ishte e shëmtuar, po, ishte këtu shtëpi me qerpic, dhe bëheshin 30 veta, nëna ime, bashkë me motra e vlesi, ishte 7 veta, 3 femra dhe 4 meshkuj, shumë zim për 2 bënin 14 ata, gjyshin me gjyshin 16 dhe ne ishim një tuf kalamajsh, tani gjithë kishin, do më të njëm pak se 2 dhe 3 fëmi, dhe vinim bitë 30 e cave, dhe këshu që bëjnë një gjë e madhe, por të gjithë, duke qënë dhe korçar, të gjithë bënin ngarë në këngët. Aty kishte bëjë festival i këngët, këndonin dhe këngë, përveç se baba i këndon dhe italisht, këndon dhe më bukur se unë. Serenata? Serenatat po, këndon dhe italisht dhe rusisht, këngët ruse, baba i... Korça? Do na
interpretosh më vetë? Më shkon korçar pas së rrimit të ditës. Mos ta prish pasaj. Kanë skalet. Po jo kurkesë të publikut. Po jo kur janë kështu të planifikuar, nuk shijojnë dhe shumë, do pak emocion, kështu një prishje. Po shijojnë ti ti ket papritur nëse ti se di çdo të ndoj unë. Po jo se unë e pash listën, ëh. Ti ke parë ka vizitë. Atë ka vizitë që do të na japë me kurkesë të publikut një serenadë duke të shoqëruar të gjithë. Atë bashkë me djemt, mund ta bëjmë bëj një kolazh korçar në fond edhe ta mbyllim. E ta mbyllim me serenadë. Okej, e lëm por në fund. Mirë. Po mirë tani mos më ndërhyjnë në pjesën artistike, më lini mua. Dhe do të thosha që do bëj këndon edhe këngë ruse. Ishte i famshëm te këngët ruse. Ai më ka mësuar mua këto. Por do të thonë ishin festa shumë të bukura. Secili silte atë ushqimin e vet dhe pastaj bëje ndarja. Sot e shërojmë, do të thonë. Kështu që ato ishin të madhërisht. Unë kemi fotografi të kësaj, po unë fatkesisht nuk sola ndonjë, kështu që vitin e ri tjetër. E lëm për erën tjetër. Sigurova pjesën. Ne na duhet që të falenderojmë bashkëpunëtorët me shkëputjen tonë publicitare. Rikthehemi shumë shpejt, qëndroni. Gëzuar.
shkruan që i kipa të gjithë në portia. Base duhet shofim se mos nga digje në nërko. I di një si. Kemi ngell të antipasta. Ta për tema në tavrime shkërseve. Të nga me e burë. E kishte me tur. Rada. Qot një të një urgjet për të. E kanë me mua. Tesh për mbi marë, e për mbi gu, një vajzë për mbi tank, si një bozhu, kjo vale si legje, po dalë gëzon, atje kura një trim, ti qele qele, Gjithmon, petalet i mbandezur ndrajon e flakëron. Po qeli në mal, po qeli në fush, po zhur si zemra jon ti qe. Ne mbledhi bozhur për ju. Po qeli në mal, po qeli në fush, bozhur si zemra jon ti qen. Për ty lotrim, o vajza si ju, ne mbledhi bozhur për ju. Gjithmon
Do ta lexojmë dhe do marrim përgjigjen. Faleminderit ata. Për Ivan, më vonë. Faleminderit. Njerëz, kur na vi do vi njerëz. Ja, e pa përdorur, ja. Po, përdorur. S'ka problem. Ja. Faleminderit. Okej. Atëherë, kush e lexon i pari? Rezi. Ja ta shoh. Po e fillon un çik, dëgjoni çik fytyrën. Ti ke përgatitur. Ha, tani duhet mendoj përgjigjen, po e mendoj vense. Si do të ishte zimi i datës 1 janar me një të panjohur? Wow! Këtë këtu. Po këtë gjdo këtu. Si të këtë gjdo këtu. Po të zgjohesh. Po të zgjohesh me datë 1 janar me një të panjohur. Masi... Masi ishe deshëm edhe ka. Jo, e mirë, i qatë. Iva, që farë të rrë? Si është të luash me zjarin për 1 milion dolarë? Ne kemi lujtë falë asë gjithë. E ka fjallën për Robert Redford, me Demi Murin. Po. Ata? Ishte edhe King. Unë mora pak me vonesë nga që... Kam të tjera, aja s'ka gjë. Një dhuratë perfekte për një njëri që ju e ka shkarkuar nga puna në nerva e sipër. Po, një kuti me antidepresantë, që në nerva e sipër. Qa? Mirë. Nardi? Regullin që do thyni me qef në këtë vend. Në fakt, në këtë vend, vëdhëm regullet s'ka. Një nga regullat që mund të ketë. Unë do të thëja, do të protestoj. Mi felë, shumë rëndësishme për lirin tonë. Jo që unë jam opozitar, por në zdo moment qytetarë do të protestojnë për zdo paknësi që kanë nga qeverisë që apon nga probleme të ndryshme. Këtë regull të të thuje me knësi edhe në rrugë. E qartë, oke. Gajqo? Êshtë qështje fati kjo pyetja? Nuk ka rëndësi. Mua e pishërë më nga të smushe dhe i bërë shumë interesante. Se kjo me të ishë nga puna. Jo të jashtë ishte e letë, po përgjigje ishte e letë. Përgjigje ishte e letë. Po mu me të ishë nga puna. Kënë 20 vite në administratë, edhe jërë dhe momente. Jo, po ishë Allah me ishim pa nerva, jo, mene. Dhuratën. Prit e dyqëm gajshon të një, se em kurios. Ta se më kalër rama. Po të takoni rastësisht i ashtë vëndit personin që keni simpatizuar vite me parë. Qëfar nuk do i falnit kohës e shkuar? Po. E të gjoj Iva këta? Ti më duket se të ka përshenjë. Jo, Iva nuk e të gjoj, se po mërë të nasil kjekun, me zi po presim të apërdojmë. Këto ishin të mregullu shpata. O, Iva, kjo ishte me të mirë, po do të të apem brava. Përgjigja, jo, përgjigja ime është kjo. Quella sua maljeta fina. Tanto stretto il punto che immaginavo tutto. E quell'aria da bambina, piccolo grande amore. Realisht do të këndonit.
Si? Realisht do këndonit nëse do takonit dikë? Do këndonit. Nuk e di po të takoja, do me thënë... Do këtë isha në vitet e më parshme... Me mund tjetë me siguri do t'ishte... Do t'a fillon dhe me kongë. Më vazhdoj të mbetë miri, po ajo me siguri do kështë. Ja se mbase janë munga të smuse këto të dy. Isha të mbinoj pytje po etike mua, se mua... Isha dha jo me pushime nga puna më të vitë. Kjo ishte të mamë ti kilogram dhe amore. Si kur ta kishit. Wow! E shef muë, muë e gjitha me bunë, shikë. Rezit i kemi shenjë. E zgjodhe vetë, ka me shenjë. Iba edhe për zgjedhjen. Ska mundësi. Këton dhe të fundit. Ka me shumë vjetë. Se ishte pyta e i dyhenë. E vjetër? Oke. E shetur të brënda, e i vës po. Ba, ishte një milion dolar. Një milion dolar shenë. Ato dolarët kush do në japi, po të tjera? 2020-a. Atërë mua më kërë... Cila pyëti është më nga të smose tani? Një këngë thotë, gjithë shka dua këtë kryshlindje e ti, si janë festat, kur ditë shka nuk shkon dhe aqmirë me partnerin ose partnerën? E më fejlë, o pyëti duhet ishën për gjithë nga të smose, o jo të më nga të smose, më nga të smose, se kjo sakre, si gjithë pyëti dhe të ndonë në një fest që më si është mirë me. Nëse do jetë kjo situata... Qa agresive është, po të gjosh me një të panjohë? Po është pytje që asin nga ju se kishtë, si do i pyti përgjigje? Nuk isha pytje të një të një të një. Si do i pyti përgjigje, pytje s'kime? Zgjohem në mëgjë. Mirë sirje e përrojnë. E herë tjetër të uaj. A ka dhe? Qiko, pytje dhe takë shqike. Po ti ishte... Sa ishte një loj fati, një loj peshqeshi të ka dërgojnë nga lartë, ose ka ju nga dhjitare. Ose ka ju nga dhjitare. Po të tjetë një që ja vlenë, vale la pena. Ose i thua që ka ardhë baba gjyshi me që ka ardhë nga pëngjerja, e këto natë fjeta me baba gjyshi. No, ja, përgjigja. E nuk të ndrëmë bërë. Tani, kjo mua përgjigja... Përgjigja jote? Tani një këngë këtë gjithë ka duak të kryshlin e ti, si janë festat kur gjithë ka nuk shkon, nëse do t'isha një situatë, do të ndoja, gjithë ka duak të kryshlin e si e ti. Qa të ndosha? E jote? E i me ashtë. Se jam kurios nëse me që thua që më bjën vetëm nga të smurë. Në të gënaj këtë. Tani dy gjoja. Iva dy gjoja pak. Urimi që do i bënit një personit të tretë në qift. Të tretë në? Në qift! Hajt me të leta, do t'ju thonë. Ose o mirë se na erdhe, o mirë se na erdhe, o mirë se jo gjithas. Hajt me kom të mërë. Bax, këngën e mërë. Kom të mërë, më mirë. Se të eshi qëtë. Si tironë se të dhe. Si tironë, si tironë. Tironë se. Shqyqyr që të një ofënë, dojtë partë. Edhe mua fjerë. Vështire ka dhe pyetjen. Ose rezi, përgjigje prapër atë të rezi, tendenca e korave është treshja, këshu që janë tendenci. Po jo përë. Zbuloni se partnera ju ka një femije jashtë martese. Gje e parë që do gjëshkoj në mendë. Ta bëjmë pjesë familjës. Jo, biu nga rëmë time. Përsheshe që përsheshe në Kosovë e kërë. Ata këmë shënduaj. Unë e kam këshu. Ju bëftë një e përgjithshme. Së më përshatët mua si tip, po me gjithatë mënyra me elegante për të përdoru pikën e dobit të shefit tuaj. Ja, sështë në të e, të përgjithë. Në të e ime shumë reaktive, kur shefi zbonë e denigrojnë në kuptimin në aftësit e mija e tjere tjere, të më dojnë. Por, mënyra me elegante është të mos javesh në duke fare të vazhdojsh jetën, se mund të ketë në i mikë fort edhe në shkonë si më shkonë jetë a mua, jetë a politike. Në menje ka gjinushin, kërë të shumë. Kanë mundi gjinushin. Jo. Gjinushin e morim qafet në vetë, dhe së më bëri që mua. Po, unë thash, e kishe në menje për përgjigjen, ja? Jo. Qo? Unë kështë të guptoha. Kita që konsente? Jo, me që doli gjinushin, ja blenë të përmëndim, sepse... Dhe me thënë, a i përgjësisht nuk ishte pika të dopta. Kur i dolën pikat e dopta, unë atëre konkurova, e sigurisht që humba për para një, sepse votat për herë të parë, në mes partive politike, ose u votën ke partia ime, që ishte partia me mire gjithë botës, jo Shqipërisë. Po, me gjithë atë. Të shkuar atë të harruar, edhe të presim 2020 në këshu me trokitje gota është bukur. Me që nabdi një e dyma për mëndë, që nuk e nga shkëtër. Unë i dhe shpresoni dhe prisni nga 2020-a. Turbimat. Jemi në fund. Për para se të ndikim kolazhin që nga premtoj gaqër, qëfar prisni nga 2020-a dhe të presim dhe kejku e pak shme kranë që ishte? Unë presim nga 2020-a të mlej me kaj se emësër.
2019. Dhe një urim edhe nga një sfida po. Po shumë mirë është, të rrish me tujet. Se shumë bukur, se e mësume të abitudinën të atë. Juve? Po. Gjoni këte, hajde, këndoni këtë. Feliz Navidad. Po da. Feliz Navidad. Iva e dikte këngën. Me kek, këndoj me kek, me kek. Feliz. Kush gati? Kemi duhet të presim të ftohet e pak të presim dhe do të presim dhe vëre këtu sipër, vëre sa më qenë edhe shumë i bukur, duket edhe shumë i bukur. Iva, ka të ivës kamerë ku me një kështu. Mbi të gjitha marrë një herë të jashtëzakonshme. Kemi me kërkesën foto me foto me foto. A mund të më shoh me Kristin? From the heart, from the bottom of my heart. Kekun që gatoi Iva, besoj do ta kemi edhe në blog, do ta me kërkesën tonë. Po, është i hedhur në blog. Është hedhur tashmë, a mendova se ishte këtu. Mirë, ky kek është edhe në blogun e Ivës. Atë do ta shijojmë kur të shkojmë. Do të bëni pak me rivalin tuaj në gjitha kushtet, unë jam njëri tash. Më këndoj shumë ti mi telefoni. Që është. Dhe pritshmëritë e 2020-s, Iva, dhe të gjithë nga një urim, ndoshta pritshmëritë dhe çfarë dashni që do duket sikur kopjoj Rezi se jemi çep njëra tjetrës. Sot, po këtu kam thënë jetë e mot, po se bëre më mirë në lërë kështu si që jemi. Pas ke ledzuar më në dhe, o zot, bëhe më mirë. O tre tre mundje të ledzuar, Anardi. Qëfar presim nga 2020-a? Unë më mirë një urim për gjithë shqiptarë, që tjetë një vjetë maj marë për gjithë. Kurse në aspektin politikë, shpesojmë pa Edi Ramën kryeministër. Një urim do të bëjmë nëse s'ka lezet. Pase një kërkes, një kërkes për Baba Gjyshe. Po, kërkes e Baba Gjyshe. Në futë fundit ati i doli. Baba Gjyshe për vitë di ka lezet në urim. Erdi pa opozitën, ja doli të një shërada. Po, kolajë, tani kemi kolajë. Tani do të qoheshim të këndonim të gjithë. Të këndonim së bashku me Gashën, kolajën që na premtoi, për të uruar gjithë familjes shqiptare, gjithë shqiptare ku do që ndodhen, gëzuar 2020-ën, qof një vit pa fundësisht i lumtur, vetëm me të mira, shëndet për familjet tuaja. Faleminderit shumë që erdhët dhe që na vizituat. Mora kitarën shokë dhe nisa këngën time. Ta bimë këtë gotë për shokën dhe shoqërinë. Mora kitarën shokë dhe nisa këngën time. Ta bimë këtë gotë për shokën dhe shoqërinë. Se vitet ikin tutje dhe ikin një nga një. Se vajzat bëhen nuse, rinia moj nuk vjen më. Ti vinje në dritare dhe unë për kërshi. Të lutem në një vjeshkë të pimoj një gotë raki. Se ti verën dhe rakinë, me një trajë bashkë të binë. Se ti verën dhe rakinë, për më zonjë dhe ndërën, dhe ndërën. Se jam djani, jam bëllë, jam bëllë. Se ti verën dhe rakinë, me një trajë bashkë të binë. Më për zemra tri-tri-tak, si se gjyva të të ja. Më për zemra tri-tri-tak, dhe në të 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 ndi. O, moj ti që rike porta, moj dhe gjose sënë bota. Se bota në kanë aset, plac për gojë që s'më flet. Se bota në kanë aset, plac për gojë që s'më flet. Kur bjen behari, Qeshia, vajzat e bukura, vajzkat pa putura. Andekën dhe kërkoj në djemëtë, duan të dozinë të qeshinë.
20 në bashk. Faleminderit për vëmendjen dhe që na keni ndjekur. Falenderoj stafin tim, që ka qenë i përkushtuar vetëm këto ditë të festave të ngarkuara, por përgjatë gjithë vitit. Gëzuar dhe shëndet dhe lumturi në familjet tuaja. Në veçantë nga stafi, unë doja të përshëndesja kameramanët që ishin kaq të mrekullueshëm. Gëzuar gjithëve.